Dhe rikthejmë sërish vëmendjen tek protesta që do ndodhë ditën e nesër me orën 18 të thirrur nga opozita, një protestë mbarkombëtare ku në fakt nuk ka fjalime, por ka shumë pikpyetje se si do të organizohet, ndërkohë që skenaret ka të ndryshme dhe janë shumë, por që citohet dhuna apo bllokimi i akseve rrugore. Për këto të do diskutoj në këtë moment me zotin Faik Basha, sekretar për sigurinë publike në Partinë e Ilirisë. Faleminderit që jemi ne. Vetëm pak momente më parë, zoti Basha, policia e shtetit doli në një, më themi, reagim zyrtar, ku bën thirrje për që janë të kujdesshëm dhe të vetë përmbajtur qytetarët në këto protestë që do të ndodhë ditën e nesërme, ndërkohë që sot, pra 24 orë më përpara, policia me sa duket do të jetë në patrull dhe do të jetë në mbikëqyrje. Gjithashtu ka bërë edhe thirrje për të pikasur ata individ që mbase mund të përbëjnë rrezik. Pse këto masa 24 orë para, në një kohë që është një protestë e radhës nga opozita? Mendoni se ekziston dhe frika e që ky tubim, ndonëse nuk ka folës, nuk ka një drejtim, pra do të jenë gjithë që do të drejtojnë, edhe mund të kalojë të eskalojë në dhunë, në djegje gomash, në djegje të gazanëve të meturinave, apo edhe në konfrontim me forcat e policisë? Shiko, radhë para herë goma nuk besoj se do të ndjekin, po kazanë beturinash edhe mund ndiqen sepse Tirana është mbushur me beturina dhe përderisa incineratori nuk funksionon, beturinat janë shtrirë në gjithë Tiranën dhe kronika për këtë gjë keni pa kohë të fundit pa fund. Dhe kjo është në atë vendimin e qytetarëve se si do ta organizojnë, pasi është një protestë e cila do jetë krejtësisht në dorën e tyre, është një reagim i cili do të tregojë gjendjen në të cilën ndodhet vendi, pasigurinë me të cilën ndodhet dhe sigurisht që është një kundërshtim për gjitha këto. Për sa i përket thirrjes policisë, unë kam edhe unë një apel për strukturat e sigurisë, sigurisht që një apel i cili bëhet si një ish punojës me uniform, një njëri i cili e njofë sigurinë, një njëri i cili e njofë taktikat se si veprohet në rastet tila dhe çfarë masash duhet marë, dhe apeli im është shkon për drejtuesit e lartë të policisë, mos të përfshihen mos të përfshihen në situata, mos të provokojnë protestuesit, mos të blokojnë protestuesit për të ardhur pajisisht. Kush provokon gjithmonë në fillim? Shiko, zakonisht ndodh nga protestuesit. Jo, nuk është ju e keni parë se si ndodhin protestat. Në Korçë keni parë se si policia rreh protestuesit brutalisht pa asnjë lloj arsye. Ai del fermieri e thotë nuk kam treg për shitje, nuk kam subvencionime, nuk më del kostoja e jetesës dhe drejtori i qarkut shkon rreth policin. Ju e keni parë në protestën e Thumanës. Punoi qytetari proteston, del në rrugë, ka të drejtën e vetë dhe policia rrugore e rre brutalisht një qytetar. Pra keni parë forma të ushtrimit të dhunës të punojësve të policisë në të ikalim të çdo lloj kompetence dhe nuk keni parë asnjë lloj mase nga eprorët e tyre për t'i pezulluar apo për të marrë masa konkrete. Pra këta janë forma dhune të cilat policia i ushtron. Ju keni parë dhune për komisariate, keni parë se si rrëmben punojës policie civil. Dhe unë kam dhe një apel për ato punojës policie të cilët do jenë nesër pa uniform, të bëjnë jashtëzakonisht kujdes, mos të veprojnë pa patur logo dhe një shenjë dalluese që janë strukturat e policisë. Rendi dhe siguria sigurisht që është detyrë që të mbahet nga punojës të policisë, por kjo duhet bëhet konform rregullit, konform ligjeve dhe në asnjë mënyrë në forma provokative për qytetarët dhe për protestuesit. Vetëm pak minuta më parë, zoti Basha, kisha njoftimin e policisë që thotë se ka lajmëruar të gjithë drejtuesit e qarqeve, drejtuesit pra politik të, më fal, të policisë së qarqeve për të mbase identifikuar persona problematik që mund të jenë në protest. Pse mund themi kjo lloj gatishmëria për të patur një listë apo një projekcion se kush mund të krijojë trazira, cilat janë grupet që mund të jenë në këtë lloj proteste? Kaq shumë frikë mendon se mund të ketë trazira, mund të ketë, mund themi, mbase edhe incidentet e natyrave të ndryshme që edhe parashikohen, por në fakt nuk janë fare të hishme që të ndodhin? Shiko, asnjë grup apo persona të cilët organizohen për të krijuar dhunë, terror, nuk është në ato struktura të cilat po kërkojnë dhe në ato qendra, zona, qytete apo çdo person i cili po merret me këtë organizim, me këtë aktiviteti. Pra qëllimi nuk është dhuna, por qëllimi është që qytetarët të dalin në një protestë ku të tregojnë që kjo formë qeverisë, kjo formë shtypje nuk është ajo që meritojnë këto qytetarë. Këto vjedhje të jashtëzakonshme
nuk janë ato të cilët qytetarët pajtohen. Policia sigurisht që ka ato masat e veta që duhet marri, por si që theksova, absolutisht në asë një moment nuk duhet të jetë pjesë provokative, ku qoftë me blokimin e rrugve, qoftë me kontrolin e tendencioz, qoftë me provokimet e rasteve dhe qoftë me ndalimin e atyre të cilët janë eksponent të partisë që organizojnë, po jo eksponent të krimit, atë policia aty ka patur, duhet leti arrestoj, leti hetoj, leti shikoj, leti verifikoj, së është fare detyra jonë për të marrë me këtë, apo për të ulëzuar policinë se si merret me grupet kriminale. Ne kemi parë policinë se sa aftë ka qenë për të goditur këto grupe dhe se sa arrestime ka bërë kur ka qenë nevoja për t'i arrestuar, dhe nuk besoj se do bëjnë ndonjë punë. Do të ketë bllokim takseve rrugore një kohë që policia e shtetit vetëm pak minuta më parë nxori disa nga akset që janë më të populluara, që ka lëvizje masive të qytetarëve me automjete, por edhe këmbësor, që do të jenë bllokuara dhe të evitohet kalimi i automjeteve. Mos të bëjnë gabim të bllokojnë qytetarët që duan të vinë të marrin në pjesë protest. Praktikisht kjo është bllokimi atyre që vijnë nga periferia dhe nga qytetet e tjera. Absolutisht mos të tentojnë të bëjnë presion mjeteve, furgonave, po sigurisht që kanë patur raste, janë bllokuar në protestat e kaluara, sigurisht që janë marrë masa të bllokohen mjetet, janë bërë presion kompanive të cilat kanë furgona apo mjete transporti të mëdha që mos të marrin qytetarët të cilët vinë nga rrethet për protesta, por unë jam i bindur që qytetarët me makinat e tyre personale do të organizohen dhe do vinë. Shiko, nuk po flasim. Është projekcion se sa individ mund të marrin pjesë në këtë protest? Nuk është rëndësishme kjo pjesë. Rëndësishme është qytetarët të reagojnë. Në sensin mund të jetë një protest si ajo e herës kaluar, mund të jetë një protest masive me një grupim të madh qytetarëve që dalin për të protestuar, dhe sigurisht dhe rreziku është me potencial më i madh për patur trazira. Unë nuk i kam parë kur numrat si një tregues se çfarë mund të bëjë. Po janë tregues, ja ta tregon që janë mbështetës të opozitës pa kënaqur. Po pra, protestat e opozitës kanë qenë të mëdha, për hir të vërtetë. Kanë qenë edhe paqësore dhe ka eskaluar situata vetëm në rastet kur policia ka tentuar të provokoj, të fusi element. Ne kemi parë protesta të cilat bëhen edhe para, unë kam qenë prezent para Bashkisë Tiranës, protesta të cilat atje janë ato qytetarët të cilat janë të vjedhur nga Bashkia e Tiranës me formën më të turpë, më që nuk ishte parë kur 5D, që do të thotë forma që u shpik 100% i vjedhjes së fondeve publike, dhe persona punojës policie civil në pamje të parë dukeshin të armatosur, që është totalisht e ndaluar një punojës policie të jetë prezent në një protest apo një aktivitet publik të jetë i armatosur, dhe të cilët ishin provokator. Por realisht qytetarët thjesht arritën me sy të lirë të dallonin që ishin punojës të infiltruar dhe që ishin në një moment që mund të provokonin pjesën e protestës, mund të godisnin punojës policie. A ka një projekcion se si mund të degradoj situata, pra mund të ketë përdorim të gazit lociellës për të shpërndar turmën, mund të ketë zjarrvënje, pra një lloj projekcioni paktën me arsye informacion. Zjarrvënje nga ana e policisë dhe mund të ketë, se për këtë po flasim që mund nga ana e qytetarëve. Policët janë për rendin dhe sigurinë, për te asaj që okay, nga çesa jote politike thua që janë gjithmonë provokatorë kryesor, por nuk mendoj ashtu. Ne kemi bërë protesta, diskutime bashkë disa herë dhe sigurisht në kuadrin e sigurisë. Dhe kemi folur gjithmonë për problematika që kanë punojës të policisë. Janë ato të cilët po e vuajnë në kurriz dhe me jetën e tyre të gjithë të keqeverisja dhe të gjithë të korrupsion. Janë ata që ju ka kushtuar kapelja 350 euro. Ju ata që ju ka shkuar uniforma e tyre që është më skandalozja që kanë uniforme policia në gjithë globin, mbi 2000 ca euro. Dhe sot kanë një uniform që nuk vishet, që është bëjë lara që me një dveshme i delboja. Kupton, janë ato që kanë rezikuar jetën e tyre nga drejtuesit që kanë qenë të lidhur me banda, nga informacione që kanë dhënë. Pse thonë që janë provokatorët kryesor, kur ata janë në kryezën e dyres, përballen me çdo lloj sulmi të mundshëm nga ana e protestuesve. Shikoj që duhet jemi të qartë, sepse ndoshta her pas here kur ne komunikojmë dhe përfshijmë policinë,
sigurisht që kjo nuk i drejtohet masës policisë. Pra nuk po flasim për 100% e policisë, ne po flasim për ato drejtues të cilët kanë provokuar, për ato drejtues policie të cilët i kanë shtyrë punojësit e policisë. Ju e keni parë punojësin e policisë si e godiste prindin në sy të fëmijëve dhe fëmia futej mes policit dhe prindit për t'i ndarë. Pra ka akt më të shumtuar, ka akt më kriminal se ky. Po sikur nesër në ato lloj proteste ta bëj një polic një provokim të tillë. E kupton se ku mund të degradojë situata? Prandaj edhe unë i bëj thirrje këtyre policëve patronazhist të qëndrojnë te shtëpia dhe mos marrin nesër urdhra për të dalë. Detyres. Por nëse të policisë të cilët do jenë në krye të detyrës që kanë për detyrë të dalin atje, sigurisht që do të dalin sepse janë në krye të detyrës. Por provokatorët të tërhiqen një minutë e më parë. Dhun nuk do ketë. Kush të doj dhun, qytetarët din të reagojnë. Por dhun nga ana protestuese nuk ka dhe nuk është bërë kurrë thirrje për dhun. Pse është bërë një protest? Protesta është demokratike. Pa drejtues, kur themi demokratike, nuk do të ketë dhun, nuk do të ketë djegje gomash, nuk do të ketë djegje të kazanëve të mbeturinave, mbase nuk do të preken fare, apo nuk do të afrojnë te kordoni policisë si perimetër sigurie i vendosur nga autoritetet. Pasi ata janë në krye të çdo elementi dhe çdo objekt në qytetin e Tiranës janë pasuri publike dhe janë pasuri e qytetarëve. Dhe qytetarët janë të ndërgjeshëm për pasuritë e tyre dhe për dëmet të cilat shkaktohen. Protesta nuk është e drejtuar as kundër kazanave, as kundër objekteve publike dhe as kundër pasurisë publike. Protesta është një thirrje që ju drejtohet vjedhjes që i ka bërë kjo qeveri. Fal, e dini ju se nuk është një kjo situatë e korrupsionit në vend dhe kjo situatë e pasigurisë në vend dhe kjo situatë e strukturave ligjëratuseve, vendimeve gjykatë dhe prokurori, çfarë i ka bërë këtij qytetari? M'fala, e dini, unë nuk e kam me ju, po e kam në përgjithësi me ato të cilët mundohen edhe të flasin kundra protestave, kundra organizimeve, apo që thonë që nuk është mënyra e duhur për të kërkuar të drejtën duke protestuar, mendoj që janë këto patronazhistë, apo këto individ të cilët kanë ndikim më shumë tek vjedhja, tek korrupsioni dhe të gjithë kjo situatë e zezë që është në Shqipëri. Por Shqipëria është populluar frikshëm. Në Shqipëri është kryer gjenocid. Dhe kjo fjalë është tepër e rëndë, po ta hapësh dhe ta lexosh çfarë do të thotë gjenocid, është fjalë për fjalë ajo çfarë ka bërë kjo qeveri vendit. E ka vjedhur, i ka shëmbur shtëpia, i ka futur në burg, është shumë. Po pra, i ka futur në burg, i ka përzënë nga vendi. Pra këto janë fjalë. Kjo është diskutim tjetër ka përgjigjen Sosi Basha. Jo, asnjë diskutim. Kam një pyetje tjetër që lidhet me partinë ku ti ku ju aderoni. Do të jetë në spitale vriten njerëz për të protestuar. Partia e Lirisë është ka me ditë të tëra që është në aksion në organizim për të thirrur qytetarët në protestë. Sigurisht që do të jetë Zoti Meta. Do të jetë Zonja Kryemadhi? Tani unë nuk i kam pyetur emër për emër gjithse kush do jenë, por unë di që gjithë Zonja Kryemadhi ka qenë edhe në parlament, ka marrë pjesë në protestën që është zhvilluar brenda parlamentit dhe besoj se ka ardhur koha që të ndahen gjërat. Nëse kjo qeveri është siç është cilësuar nga opozita kriminale dhe e përfshirë drejt për drejt me krimin organizuar, përballja e deputetëve në parlament duhet të jetë e fortë, shumë më e fortë që ajo është bërë në këto dy herët e fundit dhe duhet të jetë në përmasa më të mëdha, sigurisht që ato duhet përdorin çdo lloj forme për të penguar zhvillimin e seancave në parlament, pasi ai parlament të gjitha veprimet që ka marrë deri tani kanë qenë kundërshtim me ligjet dhe me kushtetutë në Republikën e Shqipërisë, ku të mos zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese është një precedent i rrezikshëm për demokracinë në vend. Të burgosësh një deputet të parlamentit të Republikës së Shqipërisë pse denoncon me është motivi kryesor arrestimi i Saljani që po bëhet kjo protest ndryshe nga të tjerat pa folës, pa drejtues dhe ku është lakuar, është artikuluar edhe dhuna? Pra ishte motivi Saljani apo edhe para çështja Saljani është menduar? Unë nuk di se kush e ka lakuar dhunën dhe unë di që është lakuar protest në gjitha kornizat demokratike, në gjitha ato kornizat demokratike, në gjitha ato protesta që janë zhvilluar në vendet demokratike dhe pa dhuni bio. Protesta demokratike janë pa dhuni, janë paqësore dhe është drejt. Nëse do bëjmë një ndarje mes protestës së dhunshme dhe protestës paqësore, okay, diskutojmë, po unë di që do bëhen protesta paqësore demokratike. Kaq. Pastaj thirrje për dhunë, nuk di kush ka bërë. Unë zbesoj që ka bërë njëri thirrje që dalim të dhunojmë.
kanë bërë thirrje për ndonjë protestë. Kënë një skenar nga jo që ke dëgjuar apo ke arritur të mësosh se si do të procedohet, do të vinë nga rrugët në drejtim të kryeministrisë, nga Sheqi Skënderbej në drejtim të kryeministrisë, apo e kundërta? Tani lë skenari apo itinerari që do të ndjekin të gjithë protestuesit? Nesër në orën 6 të mblidhemi gjithë përballë selisë qendrore të krimit të organizuar dhe aty të protestojmë. Ne nuk e kemi ne cilësuar këtë si selin e krimit organizuar, e ka cilësuar zëvendës kryeministri i Ramës, është fakte dhe prova ku drejtësia nuk po funksionon, në fakte dhe prova ku korrupsioni është në masa më të frikshme se në çdo vend tjetër të globit dhe ne nuk e meritojmë këtë gjë, ne nuk e meritojmë këtë sjellje, është shëndetësia në nivelin më të ulët e cila po vret, janë pensionistët të cilët po tallen. E dini ju çfarë tha kryeministri për pensionistët e Shqipërisë? Prisni tha sa shpohet shpiragu se do merrni lek dhe pensione dy herë edhe tre herë më shumë se siç e merrni sot. Iku shpiragu. S'doli na. 4.000 lekë vjetra va rriti pensionin. Po pse kush është ky që tallet? 10 miliard. Po mirë, nëse ju apo kjo konsiderohet tallet, atëherë ato kanë të drejtë që ta ndëshkojnë me votë, jemi shumë pranë zgjedhjeve parlamentare të vitit që vjen. Kush lejon të bën me votë? Vota këtu po vjedhet, vota po deformohet. Këtu deputetët e Partisë Socialiste dalin në fushat si shërik, nuk dalin në fushat, kumë dalin me foristrada, me shëqërojnë me polici. Këtu është merë, keni marë për ju, nështë ta drejtë për drejtë, i keni ndjekur, se si kryen votimet u shqetsimet, se sa e vështirë është një qytetarë të marë i pjesë në zgjedhje lirisht. Pra, ne përkërkojmë që të bëhet një rezistencë, qytetarët nesër të marën bukë me vete, dhe të përgatiten për protesta të gjata dërën në rëzimin e qeverisë dhe dërën në vendosjen e një qeverie e cila të garantoj zgjedhje të ndershme. Asgjë s'po kërkojmë. Ne s'po kërkojmë që t'iki Rama, nuk po kërkojmë t'iki Rama. Qeveri teknike. Jo, qeveri teknike. Le të fitoj më i mirë, po fitoj Rama, le ta fitoj më, ta fitoj atje. Po ndershmërisht. Jemi pra zgjedhjeve, do të shohim si do shkojë për të zgjedhur. Me polici, me polici, me dhunë, me korrupsion, me gjithë administratën ka marrë 48% të votave. Pra ti legjitimisht nuk je mandatuar. Do të jemi sërish në studio për të diskutuar se si do shkojnë zgjedhjet që vijnë, por ndërkohë do të shohim ditën e nesërme si do të procedohet në këtë protestë të thirrur paqësorë nga ana e opozitës Çrsin Saljani, por edhe për një qeveri teknike. Unë të falenderoj. Faleminderit ju dhe unë i ftoj gjithë qytetarët mos friksohen. Unë i ftoj, shiko, qytetarët nderuar, mos keni frikë nga policia, mos keni frikë nga shteti, mos keni frikë nga Rama. Keni hapni frigoriferin, shikoni çka keni brenda. Shikoni prindër, ku i keni fëmijët? I keni pranë, si keni pranë? Po si keni pranë, kush e ka fajnë? Po s'ka gjënë frigorifer, kush e ka fajnë? Po nuk morët rogë në fund mujtë, kush e ka fajnë? Po shkut me marë një shërbim në institucion dhe ju thonë, ju nuk e meritoni se keni vëtuar kundër qeverisë, kush e ka fajnë? Qofse ju s'merë një shërbim, qofse ju s'merë një ilaçe, qofse ju s'merë një pension, dilni më nesër në protest, është drejta juaj. Qeveria nuk është e prori juaj, është ai i cili ju shërben juve, edhe nëse nuk u ka shërbyt, dilë rrezonje. Kaq që kam. Falenderoj shumë për këtë analizë që bërë ditën e sotme.